Mirë se po takohemi edhe sonte këtu në studion e televizionit ton. Duke shkruar për futboll dhe kam kuptuar se futbollin unë kisha bërë obligim për të gjitha moshat. Sepse njeriu duke qenë në ekip e kupton se ekipa funksionon. Libri sa i fundit që quhet Legjendat e futbollit, vëllezrit Gjaka ambasadorët. E kanë shfryzuar çdo intervistë nëpër media të huaja për të thënë diçka për Andrejun e Origjinës. Se nuk ka rëndësi nga vini, jeni i bardh apo i zi, je vendas apo i ardhur, i varfur apo i pasur, por nëse ke sjellje të mirë dhe punon si duhet, çdo gjë është e mund. Këtu në fotografi janë taulanti dhe granitit të përçafuar. Këta gjithmonë kanë reflektuar vëllezëri.